Përshëndetje nxënës, tema për sot në lëndën e matematikës për klasën e 8 është formula. Le të rikujtojmë fillimisht se çfarë kemi quajtur formulë. Pra, një formulë, keni parasysh, është një barazim shkronjor që shpreh njërën ndryshore në varësi të ndryshoreve të tjera. Si shembull, le të themi kemi formulën f baraz me 9 për mbi 5 Hz plus 32, e cila është formula që na kthen pra temperaturën nga Fahrenheit në grad Celsius. Ose ndryshe formula për barazi me 2A plus 2B, ku 2A-ja dhe 2B-ja pra janë shuma e brinjeve të një dritkëndëshi në rasën eve do na kërkohej të njësonin perimetrin e ti. Le të shohim disa zbatime. Në qovë se ne na kërkohet të shkruajmë një formulë që lidh numrin e përgjithshëm d të ditëve me numrin y të javëve. Atëherë formula do ishte pikërisht kjo: d-ja barazi me 7 herë y, ku d pra është numri i ditëve dhe y është numri i javëve. Dhe në vend të y-s ne mund të zëvendësojmë vlera të ndryshme, pra ja numër të ndryshëm javësh dhe do merrnim në këtë mënyrë numrin e ditëve. Në qovë se ne do kishim një javë 7 her 1, pra kemi 7 dit. 2 javë 7 her 2, 14 dit që do na dilte numri i ditëve. Një rast tjetër do ishte ky: në rast se do kishim një paralelogram dhe do njihnim në të njërën brinjë gjatësia se cilës është 5x minus 2y, pra e shënuar me antë një shpreje shkronjore, dhe brinja tjetër 3y, dhe do na përkohe pikërisht një formulë e cila jep perimetrin për të paralelogramit. Dim që perimetri një shumë këndëshi është i barabart me shumën e gjatësive të brinjeve, kështu që mbledhim gjatësin e 4 brinjeve. 5x minus 2y plus 3y plus 5x minus 2y plus 3y. Reduktojmë se cilën nga monomet e ngjashme, 5x plus 5x do kishim 10x, dhe minus 2y plus 3y minus 2y plus 3y do të ishte e barabart me 2y. Kjo do ishte dhe formula e cila do lidhte pikërisht perimetrin e paralelogramit me të dhënat e paraqitura në figurë. Shembulli tjetër është një, na kërkohet pikërisht që këtë situatë problemore ne të krijojmë një formulë që lidh pra pikërisht këtë situatë me kërkesën që ne kemi. Për një shfaqje janë shitur 220 bileta me nga 1500 lek secila dhe në bileta me nga 1800 lek secila. Atëherë na kërkohet të shkruajmë një formulë për sasinë e lekëve që janë arkëtuar. Si do të ishte trajta e formulës? L-ja, që është pikërisht sasia e lekëve të arkëtuara, do ishte e barabartë me 220 herë 1500, sepse kemi 220 bileta të shitura me çmimin prej 1500 lekësh. Plus n bileta, sepse nuk e dim numrin e caktuar, të shitur pikërisht me vlerën e 1800 lekëve. Kryejmë veprimin këtu, 220 herë 1500, L-ja është e barabartë me 330.000 plus 1800 her n. Kjo do ishte formula që do lidhte pikërisht pra sasinë e parave të arkëtuara dhe numrin e biletave të shitura sipas kërkesës së dhënë. Kjo ishte tema për sot në lidhje me formulën. Pra thjesht duhet keni parasysh se si të lidhni të dhënat e paraqitura në situata të ndryshme problemore me anë të shkronjave të caktuara të cilët i jepet vlerë dhënë. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj një ditë të mbarë.